Në kuadrë të festimeve jubilare kushtuar 90 vjeturit të shpalljes e, e pavarsiz, është zhvilluar një konferencë shkendësore ndërkomtare, kushtuar punës dhe veprës albanologu të njohur kroat, Milan Shuflej. Kjo aktivitet është organizuar nga Drejtoria e Përgjithshme Arkivave, në në kujdesin e lartë të presidentit Mojësiu, i cili ka akorduar edhe titullin na infrash rijartë për albanologun Shuflaj, me motivacionin, për kontribut është quar në studimet albanologike, për karakterin shkendësor dhe objektiv të mbrojtjes së qështjes shqiptare në veprën e ti. Në fjallën e ti, Mojësi u vlerësoj figurën e studiuesit Kroat, duke cilësuar atës si një pararendës të mendimit e Europian dhe një modeli shkendës së vërtetës. Më pas studiues të ndryshëm, shqiptar dhe të huaj, përfajsues të Akademisë Shkencave të Shqipëris, Kosovës dhe Kroacis, kanë kumtuar në lidhje me veprën e Milan Shuflajt, ku është promovuar edhe libri me dy vëllime i këti autori, Akt Albania. është një shkenstari madrishëm, jo vetëm për fuqinë e ti intelektuale, për fuqinë e ti, për forësën e ti të argumentimit shkenstar, për, për, për masat e madrishme të veprës ti, por a ishtë gjithashtu një Një mesajjeri madh, një flamurtari madh, është nga të radhët që kënë startë të më mëdhenjë të Balkanit, që i Balkanin për Evropën. Në vëndë është një nga atë, ne flasim shumë sot për Evropën, po kjo Evropë, më dhënë, këtu pati njërës si që e përgatitin koha për para, shumë koha për para, si që ka qenë rinitja në koptare shqiptare, e si që kanë qenë personalitetet të tijlë, gjigantë, si Milan Shuflajë. Në nderim të figurës në Milan Shuflaj do të qelet edhe një ekspozit dokumentare fotografike në ambjentet e muzeut historikë komptarë.